Në një seancë maraton, kolegji posaçëm i apelimit ka dëgjuar pretendimet e palëve. Komisioneri publik që kërkon shkarkimin nga detyrat të krye prokurores Tiranës, zonjës Elisabeta Imera dhe kërkesën e saj për qëndruar në detyrë. Ndërsa përgjatë kësaj seance, e cila zgjatet për plot 7 orë, është zbuluar edhe një fakt në 3 denoncime, një prej tyre përket Erion Afinos, e cila rezulton me probleme mendore, por nga ana tjetër përfaqësuesi i operacionit ndërkombëtar të monitorimit, Theo Jacobs, e ka marrë për bazë duke kërkuar riçeljen e hetimit gjyqësor dhe shkarkimin e zonjës Imeraj. Ndërsa në përfundim të seancës, Imeraj u shpreh se ajo do të presë hetimin për gjithçka të gënjeshtërt dhe manipulim që është bërë me kërkesën për ta shkarkuar, që nga denoncimi i rrem deri tek falsifikimi i kartelës së pasurisë. Ju kanë falsifikuar kartelën e hipotekës, ju akuzojnë që keni përgjuar e vëzhguar përfaqësuesit e operacionit ndërkombëtar monitorimi dhe nga ana tjetër një divorc fiktiv. Mund ta jepni një përgjigje shtëruese përveç atyre që dhatë sa? Unë i prezentova pretendimet e mia, nuk ka asnjë lloj akuze që ngelet e pasbardhur, absolutisht jam krejt e sigurt që në kuadër të mekanizmave ligjor të duhura, hetimeve të zhvilluara, e vërteta do dalë në shesh. Ta shpjegoj pak si dikush mund t'ju bëjë pronare, paqen pronare. Kush e ka falsifikuar kartelën e pasurisë? Lutem, jam drejtuar organeve kompetente për çfarëdo lloj elementi, qoftë edhe falsifikimi. Në këtë seancë maraton, e cila do të rinis ditën e enjte në orën 12:30 minuta, avokati i saj Gregory Tuan nga Strasburgu i pyetur se sa përfiton në këtë çështje, tha se gjithçka po e bën falas. No, I have no fee. This is on a pro bono cases.